Nëse ka diçka që hiq nuk jam e mirë, është me u mundu me rrajt në momentet kur du me bu surpriza. Sot e ka ditëlindjen mike, kom fol me katër shoqe të miket edhe jam tu e prit në kafe, në realitet jam tu i prit një shoqet e miket, edhe mike mendon që ka me dalë veç me mu me pi kafe, ndërkohë që ka me dalë me pi kafe edhe me shoqet e saj, kështu që unë e mendjes po pres edhe me ja pa reagimin, po edhe me u taku me krejt shoqet e miket që janë të mrekullueshme. Kështu që jam në pritje, veç mbeta të kthy kokën mrapa dhe të kqyr kur po vinë. Ju mbaj updated për ndodhitë në vazhdim. Miki erdh. Po se dia ko me mujt me inqizu bashkë kështu me u po. Hini mrena, ma ftohti krejt. Erdha mrena. Hello Miki, urime ditëlindja. Faleminderit, zemër. Sa më qa zemër, ti kom lëmë besën, S'ka lidhje. Hiç s'ka lidhje. Mike? Me për ty, shumë urime. Shumë urime për ty. Ç'kemi, qysh je bota? Faleminderit Kinga, faleminderit Selvet, Bardha, Irma, Lone, Faleminderit. Kishim ba tana fjalë. A mami. Oh, oh, sa mirë. Faleminderit, ju dua, Zoti ju bekoftë, faleminderit. Oh. Ani unë pyet kem thëj ka jeni alon në kafe, po. Shumë faleminderit. Jera, jera, faleminderit. Urime mike. Faleminderit zemër, faleminderit krejtve, faleminderit për urimet.